Îmi faci abon în piute! Ei, abon în piute! Părugov, ca așa! Cioră, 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 tangi în moale! Ce-a bărân? Sigur Shakires! Oh, ce-a bărân! Jennifer Lopez! Shkova YouTube, shijem. Po du për juve me dit, a pi u pëlqen vlogat, a pi u pëlqen challenge-at. Nëse ju pëlqen, unë me gjithë qefi bëj këto video ma shumë me zemër se gameplay. Edhe sot do na ju më qu und shumë. Edhe mu isha bile me kry një video drejnë tre. Se oti që tash po shkoj veç t'i fshi që tu patikat edhe po shkoj me marrë Shkoden. Kur e marrë Shkoden shkoj me hunger book, një hamburger du me hunger me mish pulle, du me bo një gjiro karugova atona. Hecëm tash me vesh jatën dhe dulem. Hecëm, hecëm, se s'porijet mo, vetën në shpe. Nuk porijet vetën në shpe, besëm. Syzat. Jem bo gati. Duhet me dalë radion se mundu me hunger copyright. Tash, po du me shku me hunger një hamburger. Edhe po e pebojmë një gjiro. Më kanë bërë veç edhe 12 minuta në gjirim. Qështu qa që mu ishim me shvizu veç pamjet matë mira. Tash, me juve deri te rrugova nalë. Bile një 2 minuta me kap rrugën miri shkon. Edhe zem, hecem. Nuk mund të një me besu që është të mathy që kjo mbajse e telefonit e to që e kom pandreq vet. Shumë po më pëlqen tash. Mosë tut se nuk dal pa pa konë sigur që muj. Muj me këthy telefonin shumë thjesht edhe kështu. Me pa edhe ju që pëndodh. Mos t'i qes dy kamera. Se edhe kështu me njerë muj me këthy. Jo më ka shkoj qëtu ofër është që ha gjeth me hungër diqka farë hamburgerit mirë edhe me tja therë ka dalë mu duft me hek jatën se shumë në zete mos të asine s'kum ku me lonë kjerin këtu grande! Skuza! Skuza! Shkova hungëra buke dhe pashtë këtë shok dona me shku nëllë qatje nëllë kush o shku su këthy mu e kena gjithë qëtu e kena kapë me super lepak. Në gjëm. Në gjëm. Ja, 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 në do kumë. Andive shto. Cak. Cak kumë. Qa? Më sëra parë kuri mre. Si qëto? Ej, a mund dhe me dit, a është gjalla i vend i kanibaleve? Kanibali një mërë. A është kush fehet, kush atë? Do të me shku me kontrolu që atë vend kanibaleve. Me këqyrë. Si, kumë gati që një vjetë.
O, i mi Aljoni za centa, 3 let, cel pun. A jo se zoni za centa, no shta? Ta shbërneve o malir. Ta shbërneve o malir. Dhe që ka mirë me mujt, me pa mujt, me ngjiru edhe atë pamje me po këta. Kjo është shumë mirë. Janë drum pozitin se telefonin e kapi skleroza edhe ra. Ra. Ne pat një mini kriz. A i kipa, a ti që akum po? E ku marrë këta një parë kësi patike në Austark, edhe ku mbjone 44 shukon, po tu e la u zoglu që. Tu e la shpesh, a? Duhet mi umësu edhe juve me posë. Që në qyre ka basë, më do këtë kusë. E zezë, po. Qërë njëve që të pamje ju. Më falja, apo një pytje! Ej, apo një pytje! Për rrugov, ka është? Qërë, të në gjithë malin! Që a bëhen, si kur Shakires! O, që a bëhen! Jennifer Lopez! Po vazhdojmë të vendi i kanibalave, pëshyrën ju edhe njerë e veqet të pamje. Jena afru të vendi i kanibalave. Shyrim që kam betë, nësë ju kujtohet juve që e kini këshyrë qatë video. Veres. Po, minutazha nuk nga kam betë edhe shumë, jena mundu mi marrë do pamjet mira. Ta shkur dalim nejtë në këthes edhe e përfundojmë këtë video. Mundeni me shiu edhe pak këtë bukurin e rallë natyrora që e ka peja. Se ka kur kush në Kosovë veç peja. E i gati ti për vendi ka një balë? Po, pak me një farë treme, po. Se? Pa, i ka një balë mund. Ajte së sjona... Ajte hanë njerës të. Së sjona të jetë, se ka në hongër dimrit. E ka hongër vetën. Ose onë shpelë. Që shukurish kjo rumë që thona mëre. Që ku ikë pas kanë drejtë, pistuji. Që shka mujtë me pështu mëre. Hotel Relax. E ka rinovu. Po thush a rinovim. Fëllja më. Fëncy. Fëncy. Qërë këtu qërë? Qësh mëre burë. Krejt njejte që se ka marrë. Qëfar qeni? Pas ka pështu vendi që t'i burë. E, ka një bollet. Mës, para se me i ndimër, mës, o shku i kam ledhë krejt që të sende? I ka shti, dika, tash i ka qitë. Tash i ka qitë panel, dika ju. Po jo, bre burë. Kjo po godi, pra t'jo e në dhe last of us. Po, pjesa e dytë. Nesë ju pelqen që si loj video, kom thonë që do në me bo shumë a shpesh edhe challenge-a edhe kësi loj vloga. Me shku edhe në stadion edhe basket me lujt. Qërë një ure? I besti. Këtu dy kjere si në zem. Verës kur vjen qëtu njeri 35 grad 40 që zëtë një alë të ushtru. Verë dimër. Kjo ka verë të në kuën. Munde me dalë pak në qëtu. Po me staj, veç këshyre një qëtë banje. A kini qëtë me shku në eltë nina? Pa... Qërë në shku në eltë, ta? Si bukurije, s'ka kërka? Ja... Veq që kjoj uj... Veq që kjoj uj, kur e pinë 10 jetë, ti shtonë. Pinë një 3 herë veci. E dhe kjoj dhe... Si me t'vi... Akla e... Ka të poshkojmë manet... E vazhdojmë rrugëtimin... E ujvara aty... Kisa... Morë që ashtë t'i nejë dhe t'i nejë... Kjo ndalë e... Udalë...
qërën e këtë bukëri. Kjo vendi qoqko, dhe qoqko. Kjo është ajisu. Qërën i dorën, stop. Dora jeme është? Po. Asë bëjmë se me. Besona, qërët është. Që që së beson? A e din që është stop të e? Shiti po të ngrijet. Shiti po të ngrijet. Tumi. Tumi. Tumi po të ngrijet. Që se të odi atë? Se të aptur. Që për kështu? S'keni pa që si pa me. Këto e do element. Qërin që farkere, qërin. Ate ata shtujmë, ata shtujmë. Ujna me sire, që uje pusht. Kena veç edhe pak minu. Kuku, qërë këtu pusht e. Kuku. Që të se me? A do një me pa që ka po shërë ta shune? Qërë? Mamma mia! Isha hek pishti qoshe du në që shënë kërshat më rëbi kry. Bashë. Kështu i kalzu shokit se nelt nuk dija mundet mu pa mirë. Ta shë këthej kameren edhe jo fësë zumë e shini edhe ju spregoj që ka ndodhë shtu. Mu ngri njeri shtu, veç qërën i qëtu që shka gry, që shka ra copa e gurit malë. Veç qërën i nelt. Qërën. Së mundet mu pa, po shiet. Që kjo qëtu. U fokusu, autofokus. U qka... Arcove e mare. Krejt u gryq tona edhe ura poshte e. Fati tja përmendi me në qëtina. Fatlu Maliqit. Fatlu Maliqit. Na dona mu këthy ta shkadole, më mërmendje si u ka pëlqy që ke video, dona me bo ma shumë që si sande dhe normal duhet me vazhdu ma shumë me komedi, kini me poja dhe vetë. Veç kure qesë një video që ku me bo bum, që ku me thuj rekorda. Shri e në video në arshme.